Mirë, vetëm pak minuta më parë ka përfunduar edhe tryeza e Lulzim Bashës, ku flite për bashkimin e demokratëve. Në atë tryezë ishte prezente edhe zoti Roland Beko, që tani e kam në studio. Faleminderit shumë, Beko. Faleminderit ju. Roland Qafoku, gazetar, faleminderit që je me mua. Faleminderit, po nuk e di pse më ftonin gjithmonë me Roland Bekon. Po më pëlqejnë dy Roland në studio. Roland në katror. Po jo, kam edhe dikë që nuk është në katror. Genc Burimi, gazetar në Francë. Genc, faleminderit. Ty Genc do të ftojmë ndonjëherë me Strazimirin. Të bëheni edhe ju dy. Ndonjëherë. Jo, jo, po më vjen vështirësi me Rolandin se ka patur kolegë para shumë vitesh në një tjetër jetë dhe Kurseu, Kurseu. Më vjen keq që do Si? Kursehu pak. Jo, jo, shpërthethu e pa merak. Do kursehem, për elegant, se ndaj Rolandit. Ne, pra ndaj dolem në jetën të shpërtherim, nuk dolem gjithë të bylleshim. Mirishim dhe më dhjetëm të mbyllur. Oke, okay, mirë, urojt kesh këtë mendim edhe gjatë bisedës. Pa me rakfare. Si, si shkoj tryeza, ideja e zhvillimit, qëllimi, koncepti? Mua më pëlqeu kjo tryezë, sepse në fakt nuk është thjesht një çështje partisë demokratike, çështja e reformës zgjedhore sot, por është, mendoj që është një çështje demokracisë shqiptare. Për mos thënë që është e popullit shqiptar, se këto i thotë Rama me Saliun, që flasin e mërë të popullit, le të themi që është një çështje e demokracisë shqiptare. Sepse nëse nuk do të sot reforma zgjedhore që ndryshoj këj sistem, pa? Do të kemi të pak në 10-15 vjetë tjera të instaluar, le të themi, oligarkin bipartijake, do vendon dy partitizmin, të cilën e konsoliduar me marveshin e tyre në 2008-ën, Sali Berisha me Edi Ramën. Dhe në, po që se nuk dyshon ky sistem, do të vazhdojmë të kemi të njëjtin kast politike. Nuk është puna, po që se qytetarë shqiptarë duan të mbajnë këtë kast, le ta mbajnë, nuk ka ndonjë problem. Por ama qytetarëve shqiptarë duhet të jepet mundësia që vota e tyre të jetë e barabartë. Ky sistem që kanë sot